Ndërkohë tani do të lidhemi drejt për drejt me Prishtinën, me Blerta Dalloshi Berishën, për të folur për një situatë që nuk e di mund ta quajmë dot krizë Blerta apo jo, por e çuditshme është domethënë si situatë. Do mblidhet kuvendi sot mbasdite. O nuk e di, ka gjetë paktën marrëveshje për kryetar kuvendi apo hiç asgjë atë? Mirë mëngjesi, Kel, jo ende asgjë se në bazë të marrëveshjes, atëherë kryetari kuvendit do t'i takonte Lidhjes Demokratike të Kosovës. Dhe për këtë arsye, sot seanca mbahet dhe pritet vetëm betimi i deputetëve të kuvendit të Kosovës, sepse është dita e fundit kur mund të mbahet seanca e kuvendit të konstitutës e kuvendit të Kosovës në bazë të kushtetutës të Kosovës. Atëherë pritet që të bëhet vetëm betimi i deputetëve dhe zgjedhja e kryetarit dhe 5-9 kryetarëve mund të mbetet për më vonë, pasi që kryesuesi i kuvendit bazuar në praktikat e kaluara, sepse nuk është hera e parë, është hera e tretë që shkojnë në seancë konstitutive pa marrëveshje partitë politike të Kosovë, atëherë kërkon pauzë dhe pauza mund të zgjasë 1 ditë, 5 ditë, 1 javë, disa muaj, kështu pak u dihet. Blerta, është shumë interesante se dje ka pasur një, po themi, një shkëmbim polemikash. Fillimisht në mënyrë të beftë, Albin Kurti komunikoi me një video mesazh që nuk arrit marrëveshja dhe dha dhe shpjegime, dha detaje. Ata duan patjetër presidentin dhe me që duan patjetër presidentin, me që ne do ta mbajmë fjalën, do e japim presidentin, na jepni pak ministrin e brendshme. Por ata nuk duan të japin ministrin e brendshme. Në këtë moment ka reaguar dhe Is Mustafa dhe thotë nuk ka dështuar negociatë. Negociatë mund të vazhdojnë, domethënë nuk ka ndonjë problem. Problemi i vetëm është se ka dështuar strategjia vetëvendosit ta bëjnë ne fajtor. Mua më duket sikur janë duke përtej këtyre mesazheve janë duke përgatitur për zgjedhjet të reja. Domethënë, nëse ai lën fajin LDK-s, kjo tregon që ndoshta sondazhet tregojnë një lloj realiteti tjetër. Domethënë, edhe ndoshta vetëvendosja është e joshur për shkuar në zgjedhje me një realitet tjetër politik. Në realitet, nuk besoj që se zakonisht, duke u bazuar, po them, në praktikat e kaluara, se dhe në vitin 2014, 6 muaj nuk ka pasur qeveri dhe institucione, nuk janë krijuar, ka pasur krizë politike institucionale, gjithashtu edhe në vitin 2017 ka pasur vënesa. Bazuar në këtë praktikë, gjithmonë është dashur ndryhyrja ndërkombëtare për të arritur në një marrëveshje dhe për të mos shkuar në zgjedhje të reja. Dhe Albin Kurti në video mesazhin e tij ka përmendur faktin që nuk duan zgjedhje të reja, duan të merren vesh dhe ka lënë hapur fusin për vazhdimin e negociatave me lidhjen demokratike të Kosovës, por që për arsye pse nuk kanë arritur marrëveshje para seancës konstitutive, e ka thënë duke ja lënë fajin Lidhjes Demokratike të Kosovës, duke thënë se ofertën e punës të lëvizjes vetëvendosit që ku kërkon Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe dynën kryetar të kuvendit, nuk e ka pranuar Lidhja Demokratike e Kosovës. Ndërsa Lidhja Demokratike e Kosovës ka thënë se ka dështuar strategjia e lëvizjes vetëvendosje për t'ja lënë fajin LDK-s. Lidhja Demokratike e Kosovës disa herë ka përmendur faktin se duan partner, duan të jenë partner dhe të mos e zulmoj njëra tjetërën në media, pasi që nëse bashkëqeverisin atëherë nuk ka nevoj të zulmojnë këto dy parti njëra tjetërën në media, dhe analistët e kanë cilësuar disa herë që Lëvizja Vetëvendosje duhet të filloj të ketë kulturë të pushtetit dhe jo të opozitës që të kritikoj. Sepse tash nëse është në pushtet, nuk ka nevojë të hedh kritika. Kështu që video mesazhin Mustafa në bazë të statusit në Facebook, thotë se ka parë direkt në Facebook dhe nuk kanë komunikuar. Të dyja partitë kanë lënë mundësinë e vazhdimit të negociatave, sepse e dinë të dyja partitë që këtë e ka dashur populli, sepse të dyja partitë kur kanë hyrë në zgjedhje kanë premtuar se pas zgjedhjeve do të bashkëpunojnë dhe do të bashkëqeverisin. Kështu që besoj që zhgënjimi i qytetarëve është pak a shumë në të dy partitë, pasi që fillimisht kishin përmendur parimet dhe jo pazarit politike, ndërsa mosarritja marrëveshjes është pikërisht për pazare politike. Atëherë,
ka një paradoks sot. Do konstituohet kuvendi, Ramusha Radinaj dhe Fatmir Limaj nuk do t'jenë. I pari, sepse tha që nuk do t'a marë mandatin, i dyti, sepse nuk ka ledet Pragu. Interesante është që sa kohë këta mos merën vesh, Ramusha Radinaj do jetë kryeministër, Fatmiri do jetë pjesë e kabinetit. Është një lloj situate tipike shqiptare, kjo, domethënë nuk e di domethënë se si mund të shpjegohet. Edhe mua më duket e këndshme. Nuk e kuptova edhe një herë. A ka gjos që të jetë kryeministër Haradina? Po, ai vazhdon të jetë kryeministër apo jo, domethënë. A po vazhdon të jetë kryeministër në detyrë, po. Por ideja është që në vitin 2019, tash është edhe një kohë që po hyjmë në vitin 2020, më fal, dhe buxheti i Kosovës nuk është miratuar për vitin e ardhshëm dhe nuk mund të miratohet. Dhe në këtë rast mund të përdoret një 12-ta e buxhetit nëse nuk gaboj deri 2 muajt e parë. Dhe atëherë me të vërtet futemi në një krizë institucionale, në një bllokad totale institucionale. Kështu që është edhe koha e keqe, s'them, kur po thot që jo mos marr veshje. Atë drejtë në vitin 2014 ka qenë Tracy Ann Jacobson, ambasadore amerikane, që pa të shkyrë dhe atëherë presidenti e Kosovës atë pete Jajaga, që pa të dikuar që të takohen Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Partia Demokratike e Kosovës për të kuar në qeverinë e pas 6 muaj. Mirë. Blerda, të përshëndes, sot ke punë dhe ne kemi punë me ty, do me gjatë gjithë kohës dhe jemi bashkë, gjatë gjithë ditës sotme. Tu nga dashur, puna e mbarë.